Apo fillojmë nga ku edhe këtë kanë Elshan këtë kryesoren këtu? Po munda me fillu, nësë dënim. A e një krejt? Gjena e aty? Po fillon. As një manë kërë parë në. Mirë që keni ardhë, ju përshëndes, besoj që keni kalu një ditë të bukur sot. Po. Perfekt. Drejtëm perfekt, po. Sonte, kam lajmëruar në grupë dhe kuri, që të kemi yoga për krahët, supet, edhe për pjesën e sipër me të shpinë dhe zëmë sëmë pojën. Thonë, këtë qanësa dhe të të dedikohet kësaj pjesë. Pra, si zdo klasë që kemi para pjesë dhe risa linja drejtë që yoga, ti njërën pjesë në ndryshme të... është një klasë shumë e mirë, ka pak është, por shumë ka dobi. Edhe diçka para se me fillu, gjithmonë kur jemi të rilidhja me vetën, në qemi qëndrum, jemi me vetën, qemi prezent, edhe atëve dje gjatë gjithë orës të amare me vetën ka shumë rëndësi, që gjatë gjithë orës jemi prezent në tërë. Nëse shpërqendrohëm dhe një ushtrejmë, ose kërëm dhe një ushtrejmë asë përcusë, dhe mos përshamë në poshtin korizorë, ose me pinën atër ku kemi edhe përdredhje pak ma të theksume, nëse dhe jemi shpërqendrohëm, mundemi pave dishëm edhe më lëndu. Kështu që gjithë mund për cilën, mund një një koordinim dhe vizjet me primarje i për cilëni, kur kemi një lakim gjithë mund, e ndini trupin, Delin të ujë, dhe i sa shkën mundet pak për të i limitit, po jo shumë. Aja të vetë elasticitetit i tomën. Edhe kur shkojmë një pozit prapa, gjithë mo shkojmë të e matë vetën, jemi prezent trupë edhe i shkojmë nga dalë. Pastaj, e shkojmë këthejmë ka dole, gjithë mo nështë prapa dhe para e satë në shpinë e kundërta, dhe jemi nga dalja për para, edhe shkojmë gjithmonë të ledzu trupit, të eskenu trupit të amë. Kjo është yoga, që t'jemi prezent gjatë tër orës dhe vetja jonë. Dhe gjithmonë, jo rasisht, fillimisht, botë e rilivën, vetë prezenca, që të sohemi, edhe gjithmonë jemi, dhe thonë, këtë pjesë të koncentru. Keni qenë gjithmonë, po kom vrejt në disa seansa që nëse bëni vetëm si obligime me krysit, kjo nuk është rasisht. Po është dhe me thonë rilidhja me vetën, rilidhja me brendin, me vetë di, jemi dhe jemi prezent të tërë. Që që po fillojmë, në zgjohemi në këmë. Bashkujmë këmbët, vendosim durët, edhe i mbyllim sytë. Marje për në majë, e relaxojmë trupin, relaxojmë krahët, e të pindon, relaxo i mendi, relaxo i mendi, koncentruo i mendi,
dhe marim frim se e në bar, në maskëndës. E dhe lëshojnë së prima. Në nxjerim të tonë. Marim frim se e në bar, e dhe lëshojnë për marim. Marim frim se e dhe lirojnë për marim. Marim frim se e dhe lirojnë për marim. Marim frim për marim. A një në këtë moment e sjellin gjithë vendimin të në dhama tonë. E njënë vetë prezencën tonë, vendim tonë, të lidhen në vetë. Në bëjtë dhe nga të është një mahtëm si. I të shë gjurëtë. I bashkën këmbët. E është këmë gja. Durët gja. I lidhë. Në vesh. Drejtë, du drejtë. Pinda drejtë. I zgjatje të duhet shumë dhe në ndjim zgjatje. I në shumë dhe poshtë, i lidhim prapa. Edhe, marit rrë, gjyksi për para, kratu edhe shkojmë, opa, i shikojmë janë. Nga dalë, sa të mundemi, nuk e lakë i shpinden, sa të mundemi drejt, aqë sa mbrinjë me nivellin e jurën nga dajt, më i përpora, shkojme edhe njerë duke, ja, mani frit, i lidhën durët. E prapa. I lidhën. Edhe të rëheqim. Lyksin prapa dhe ta. Krarë ujë. Ajte dhe njerë shkërë. Ne. Nëse në të mundet të bërti me prejkë me këmë, mundet një pakë këmë dhe të me lakë, edhe në shku. I tra, duhet të sama. Një frim, të me në njerë duhet ja. Tim? Kaj ti lidhim prapa? E të rrisim. E dhe tash, i hapur këmbët pak, i hapur. E dhe, sot më dhe në shkojmë në këmba e marë. Një. 2, 5, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129,
A dhe shumë do anë djatë. Një, dy, tre, katër, pes, gjatë. Drejtë. Një, dy, tre, katër, pes, gjatë. Dhe i bashkën prapë për dhe. Me një flymë, du të lartë. I dhjeve, edhe tash. Dhe tërë, shkojnë du të prapë të veshme. Një, dy, dhe të ndu, tre, katër, pes, gjashtë. 7, 8, 9, 10. Hapim të rrë, të shumë dhërë prapa i lidhëm, edhe shumë dhe të herë një i poshtë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Prejtë, prejtë. Pasdojmë, vetëm pakëm. E vendosin dorën. Tjetra shkon me veshje. Parë prova. Dora drejtë. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Marë i frimë. O, në të të. Një, dë, tre, këtër, pes, gjërë. Pra të njëtim duhet prapa. Tërheqim, gjyksim prapa. Shkojme edhe, për para. Pra, një, dë, tre, 4, 5, 6, 7. Eta, pa shkën këmbët? E rëndosim këmbën e majtë për pola. Lë. Ajë, të bëjnë njësë. Këmbën? Dur t'i vendosim këtu, e drejtojmë krahun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E drejtojmë këmbën. Lidhim rrugë. Pak sa mundën, s'ka lidhje, vetëm s'ka shkani pak s'ka lidhje. Hajde shkojmë, mundohem. Prejkë këmbën, këmbën balantë. 1, 3, 4, 5, 6. Voilà. Pas, këmbën e majtë këmbën propa. E vendosëm. Rarori drejtë. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E drejtëm këmbën. Në një fundë. Nuk të lidhim prapë. Edhe prapë shkojmë. Qarë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, këtë e. Eta. Bëjmë durët. Namaste. Përbëjmë të, në kërërori.
Në kemi durtur, rritur, atë pa mundemi. Nëse jo, që provani, s'ka lidhje, edhe në bani durtëshën. I hapë një këndët. Edhe shkojmë, të kënda e majë. Dy, tre, katër, pes, gjosh. Dhe jam, të këmba gjatë. Një, dy, tre, katër, pes, gjosh. Dhe jam, nëse që një dy, tash, këmba majtë. Të të shku të akthejt anër, edhe në akthejmë i anër. Ajë. Një, dy, tre, katër, pes, gjatë. Ja. Të të tjetë. Anër shumë ajta, prapë. E të të trupin të ne, e të pojmë. Ne, dë, tre, kotër, pes, gjo. Shani durt, relaxoni, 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 duo. Ovi bine. Pojmë, japim pa këmbët, dora drejt. Edhe shkojmë të dorë jetësim, dora drejt, gjyksi përpora, pra rori, drejt një, dy, tre, katër, pes, gjopë, këthe. Këta. Borës, vishën, edhe shkëmë, një, dy, tre, katër, pes, gjopë, këthejë. Marë, vendosin dërë përpora. Atë të provojë, basë a shkojë dërë, krakë, dëjtojë, edhe shkojë. Një, tre, katër, pesë, pashtë, shtatë, tëtë, nëmë, tre, katër, pesë, gjashtë, shtatë, tëtë, nëmë, nëjtë. Shkojmë, gjithë i dukë, gjikë zemë para, shkojë për para. Një, dy, tre, katër, pes, gjasht, dhe. Tani, me kokë, poshtë. Qeni me kokë poshtë. Tani, që marit të jo eku, rritë në shpindën, të një këmbë, të të preke në tur. Këmba e majtë jo. Ollë në të mes dy durve. Në shtarë në. Një, dy, tre, hapim gjishtat, katër, minda drejt, pes, markim randa, gjosh, fëhem. Këmba ma shkëm prapa. Të të vërka. Ajde, i drejt. Këthejem, qani me kukë poshtë.
Hâmba, e gjat. Da. E mai ta asta? Gjatë. Rëndosi mes dy dorëve. Shkoj. Lusha. Një. Dë. Tre. Dë baraz me vesh. Katër. Pes. Gjoh. Këtë fejë. Bamba. Bas. Edhe tash. Ju shqemi që janë me këtë poshtë. Nëse mund një ka pa. Provani. Me kry. Me prej pështrojtësën. Tre, katër, pes, gjashtë. Unë e lingujë. Unë e lingujë. Dora gjatë. E vendosim të të pojë. Të të ndër një shumë edhe pojë, edhe mbeqët. Dorën drejtë. Edhe sa të mundë një dorë në basë. Një, një, tre, katër, pes, gjashtë. Këthejemi, prapë, anë tjetër, dorë. Dora drejtë, dora e majtë shtërijet, edhe shikojmë anës. Një, dy, tre, katër, pes, gjashtë. Vejmë që janë me këtë poshtë. Prapë, me një frymë. Në frymë. Në një grupin. Kjeri shkëtën. Pra më ndonë nga darë me kry. E në shokë, në prejkë shrojcen. Dhe, atër. Jo, prapë mundu me ngujë. Prapë dora, djatë, shkën, këtu. El, dora, e majtë, sa të mundemi, një, dy, tre, katër, pes, gjashtë, të jemi, dora të mundët, pojmë, Drejt. Pes. Ani. Alo. Ani. Hola. Ok. Për një përdrejve e propa, dhe da kësë shvinda. Da në shvim. Anë të gjithër. Edhe njëherë. Anë tjetër. Dhejnë. Me një frymë. Këndër drejtë.
Se me mirë për kratë, du të propa, dhe rritoj shpinë. Sa shpinë, një men, po jo kështu, me shku në basë, po, drejt, edhe, të si me gishta, ajtë sa shkani. Një, dy, tre, 4, 5, 6, bene, hai detto no, ora, due, e, 2, 3, 4, 5, 6, e venia, Ropa, në drejtu në gjikësën, shkojmë. Sa ma drejtë kratë gjikësi, do në këtë orën e më nëmë vëtëm e kratë pjesën si kur me të shkëndës. Hapjen. Ajde, një, dy, tre, katër, 5, 6, shkoj prapë për forë. Ajde. Nëse gjithmonë e përdor një dhe sistemin e frymarrjes. Edhe gjithmonë frymarrja e lejon e lëshoni trupin në shkollë më për forë. Një. 2, 3, 4, 5, 6. Këtëja. Shkojmë edhe njerë për dredhje prapa. Një, ka njerë. Hajde. 1, 2, 3, 4. Do të rarë uri sa ma shumë e këtë. 5, 6. Hajde. Të të ranë, ratë, më ndonë një krahët, një këtë, një, dy, një, tre, katër, pesë, gjoshë. E tashë. I lidhim durët prape, nëse i vjen shumë shqirë, shkoni aqë sa i vlejën kukin, natë një vetë. Për para. Me një frim. Një, dë, tre, katër, pes, gjosh, të. E ta, vazhdojmë me sekuencën tjetër. Mund duhet ishme ndru pak shroqin se po më shëtë që kjo kushja. Pushoni pak muzikën, kërëtë. Gritën me në këmbë. Epse dhe duhet më konë këllëm shkërësës, po të alë pojë. I bashkën këmë dhe të shkojnë duhet ljarë. Ajde, shkojnë për para. Ka dojnë shpinda drejtë, për të jopën këmbët. Nësa si i lakonë pak, shpinda drejtë për këmbët jetë. Pra arori e me kërë jakonë këmbët. Dhe i hem duhet shkërësës, shkojnë për para. E tash, këmba e majtë propë. Po më shini mirë, po, e lëshojmë këmbën e majtë në tokë. Edhe, e drejtojmë edhe
Kom të gjatë të anën e këmë bëzë drejtë. Do në alë fikshën. Këmba, shumë drejtë. Fjallë. E tashë. Këmba e gjatë është tu, edhe dora e gjatë. Këtë dorë nga dalë e marën edhe ndosim këtu. Bëzëm. Prej mërënda. Që këmba këtu, e njëta dorë, e njëta këmë, visë për mërënda që si më shumë. Qashtë. Njëta dorë, njëta këmë. Veç, shumë. Eta është këtë dora tjetër, e majta. Me dorën e gjatë, e kapit nëse mundëm kësh. Nëse mundëm kapin edhe këtu. Nëse mundëm kësh, atër, që qëri. Këra, nëse të rekin pak dorën të poshtë, dritonë. Një, dë, tre, katër, pes, gjosh. Shkën, një këmë dritonë, është pak ma shtirë. Mëse bëni, ishë, shkën një vishë për parë. Një, me balë prekeni, tre, 4, 5, 6, 2. Këmba gjatë trotë, shkëmjani për poshtë, marë frimë, këmba majtë mes dy durve për pora, gjatën e qojmë tokë. Prap dora e majtë, veç shkën të. E kapim dorën, edhe mundohem i drejtu gjyksin. Nëse tërheki me dorë, dorën tjetër. Një, dy, tre, katër, pes, gjatë. Nësojme, edhe prekim në bolë shtrojca, një, dy, tre, katër, pes, gjatë, prekim. Një, marim këmbën e gjatë, kur pora, kur qafim këmbët, Gritëm i lartë. Bashkojmë duart. Shkër pak anash. Një, dy, tre, katër, pes, gjatë. Këthem. Në një frym. Tjetërë nanë. Një, dy, tre, Durë qa ma drejtë 4, në vesh 5, 6, këthe. E të kash, ullëm i, shumë. Dora e djatë, dhe këmba e djatë. Njëtë, i kapim. Dora e djatë. Edhe, e drejtojmë krarën. E të rejshën dorë poshtë. Një, dy, tre, katër, pes, gjatë. E tashë, të shemi kështë, këmba majtë drejtojët, ndërsa, që e djata, që majtë gjishtave.
pak balans. 1 2 3 4 5 6 Shkon. Njejt, me të majtën. Rinjë aty. Tash dora majtë. Të këmba majtë. Kapim durt. Edhe ndohem me këtë sama shumë prarori dhe me kërrejt dorët e postë. 1 2 3 4 5 6 E drejtojnë këndër.